Te chemi. Atere, ashtu si që përmendet edhe ju, në fshatin Gur të bashkisë Divjakës, është shfaqur ngordhja e pulave, ende nuk dihet shkaku i tyre, por është një familje e cila ka patur rreth 60 kokë pula, të cilat kanë ngordhur brenda 24 orëve, dhe ata vetë pa njoftuar autoritetet i kanë marrë këto dhe i kanë groposur në një tokë bujqësore. Por nuk është vetëm ky fenomen aty, por ka dhe raste të tjera po në këtë fshat ku zoqë kanë filluar të ngordhin, po shtu edhe pula, po jo në këtë masë kaq të madhe me 2-3 kokë ose 5 kokë pula, kurse kjo familje fermere ra në sy të këti fenomeni pasi kishe numrin më të madh të pulave që mbashtronte në fermën e vetë. Pra, 60 kokë të cilat kanë ngordhur brenda 24 orëve dhe i kanë groposur. Pra, këto 24 orëve fundit, po ku janë groposur dhe i kanë groposur institucionet apo vetë letemi fermeri? Jo, këto pula nuk janë groposur nga institucionet, ma dje ne kemi kontaktuar me fermerin atje, i cili ka deklaruar se nuk ka njoftuar asnjë lloj institucioni, por në momentin që pulat i ka parë të ngordhura në mëngjes, i ka marrë dhe i ka privatisht ka hapur një grop në tokën bujqësore që disponon aty në lagjen e vet dhe i ka groposur. Okej, po është kjo procedurë okej sipas veterinerit apo? Atere, fermeri nuk ka zbatuar asë një loj procedure, ndërsa me njërë në basi është dhe në sinjali që është konstatuar si vatër infekcioni, ende nuk djetë shkaqet, është organizuar puna nga bashkia e Divjakës dhe një veterineri cili që edhe vaksinatori, cili meret me vaksinimin e pulave në këtë zonë, ka marrë të paktën bi 15 dhe 20 mostra të zogjve dhe pulave të ngordha, të cilat si pas pronocimit që aji ka dhenë për mediat, ato do t'i nisi urgent në institutin e veterinaris në Tiran për të bërë analizat për kace dhe për të nxjerë shkakun e vërtet. Gjithsesi, si pas pronocimit të veterinerit vaksinator të kësaj zone, aji nga eksperienca thot që ende unë nuk shuaj që të ketë probleme të gripit të shpenzve. Gjithsesi, është janë analizat të cilat do të apërcaktojnë këte. Falenderit yrjet, sepse mbetemi në Divjak me të njëtën problematik, por me shumë deres zhvillosem në komunikim.